Vera arrit numrin e aksidenteve në punë gjatë qershorit dhe korikut, çdo ditë në urgjencën e Spitalit Rajonal Omerishani janë paraqitur deri në 5 raste për ndihmë mjekësore. Ato janë shënuar kryesisht e punonjës që punojnë kryesisht në lartësi, merren me punë bujqësore apo dhe tek ata që përdorin vegla të ndryshme elektrike. Prej tyre ka edhe nga ata që mbahen edhe nën monitorim nën kujdesin e personelit shëndetësor për disa ditë. Bluzat e bardha apelojnë për zbatimin e rregullave të sigurisë. Është një kohë që duhet të kemi edhe kujdes, pasi është një kohë që shumë njerëz dalin punojnë dhe bëjnë punë testimës, edhe në përgjithësi kemi një rritje të aksidenteve, domethënë, të tërë personave që punojnë, edhe duhet të kemi edhe parasysh, domethënë, jo vetëm ata që janë përdor të rregull, por edhe njerëzit që bëjnë punë sezonale, ose njerëzve që kanë një problem të vogël, një gjë dhe punojnë, duhet të kemi kujdes për masat e sigurisë në punë. Pasi kemi pasur shumë raste, domethënë jo prerje me troho, jo me mbi të gjatë punës, domethënë gjatë punës ose rrezim nga pema, nga shumë gjëra, domethënë duhet të ketë kujdes se gjatë kësaj periudhe ne vit për vit kemi një shtim të aksidenteve në punë. Gjatë kësaj periudhe nuk kanë munguar as aksidentet automobilistike që vinë si shkak i mos respektimit të kodit rrugor, por pavarësisht kësaj, ajo çka vjetre është se numri i tyre është më i ulët krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar.